Ajo është një moment i pa... i pa... që nuk mund të shpegosh, vetëm kjo shpirë t'i branda e ndjen. Një mrekulli, si kur vjen një mrekulli nga qëlli, s'ka që më të bukur së fëmijit. Unë gjithmonë doja... gjallë kjo, më thënë, ndjem ka. Ata janë jeta ime, ishte t'ishtë i rozë. Frymëzimi im, gjithë shka që kam unë, janë ata. Dhe sa të bukur janë. Sa diferencë kanë djemt me njëri tjetrin? Dhe sa të lidhur janë ata të dy me njëri tjetrin? Në 9 vjetë, më duket. 9 vjetë. Kanë qenë shumë të lidhur, kemë qenë shumë të lidhur, po tashme edhe kjo është një ndër problemet, sa të të voglin aty që na i këpull shpirtin, më vetëm. Kemi po thuaj se për një muaj bëjmë një vit pa e parë. Këto janë e repar që deklarojmë. Dhe kjo është një arsye që nuk jemi stabilizuar shumë në jetë, kemi bërë abuzime, kemi bërë... Kështu ndodhi që... E janë këto proceset që kam pasur unë. Dhe po, 11 muaj pak që nuk e kemi takuar. Na i kam bjullu që të gjitha këto... As vëllajn, as ti djalin... As Simoni, as Stefi, as Johana, as njeri. As ti Stefi, ja? Po, jo. Po si mund të privosh një baba për të parë fëmin dhe një vla për të parë vlajnë? I kam lënë pak vetë këto kështu si pas dore, vajta janë dyre në këto. Se nga ju shme lishë, njërë një ave ka mundë, do me tha. Sigurisht. Po këtu miqësia e këto budalishe që ndodhin në këj vënd, të ta marin, këtu të marin qitë gjitha. Qitë gjitha, të marin dhe fëmijën, ku përdojnë? Dheri këtë se kësha menduar, të tjera të kësha menduar, po të marin dhe fëmijën këtë se kësha menduar.